të bëm përshtypje që duke ditur fare mirë se cila është tradita dhe cilat kanë qenë statistikat, na infrashëri, po i themi të madhit na infrashëri, që si asollot e shtratu në Shqipëri, zotë prezident. Shumë mirë mund të kishte thënë bujësi dhe bakti. Ja, ka thënë bakti dhe bujësi. Pse? Sepse ka qenë një njeri i mençur, erudit, ka qenë njeri që dinte fare mirë që tradita e këtij vendi mbi bazën e gjithë statistikave fillon nga blegtoria. Një vend kodrinor malor, një vend që ka pasur edhe gjatë kohës komunizmit, ka pasur një numër të konsiderushëm të krerëve, qoftë ato baktit e imta, që ishin me miliona kanë qenë. Kemi një shifër? Po natyrisht kanë qenë 2.7-3 milion bakti të imta. Ka 3 milion? Ka pas rreth 700.000-800.000 gjedh. Në përferma. Po sot se? Sot nuk kam statistikë, sepse sot mungen statistikat e besueshme edhe për njerëzit. Kishim ne 3 milion dele dhe dhi, kështu, në këtë. Po, në këto shifre ka qenë 2.7, 2.8. Do dhe një bje që një dele edhe dhi për banor, pa kështu. Po, kështu i binte, pa tjetër. Se kështu madhe këto sot. Dhe pa tjetër që jo fut në loj bujësin, në përmjet zhvillimit të kulturës së foragjereve, fut në loj të gjithat e riciklimin organikë, që janë të lidhur. Dhe pa tjetër ti ke një produkt, që e ke një produkt autokton. Ja, sot. Ska? Sot sigurisht që ka, por numri vjen në rënje për shkak të pamundësisë për t'i mbajtë dhe për shkak të asaj që po ndodhë, që njerëzit po largon. Zoti President, ju jeni duke thënë që ky është problemi kardinal i qeverisë sot? Jo, një nga problemet. Më thoni, në rast se baza e ekonomisë mungon, dhe kjo është baza e kërë. Shiko, dhe kjo emision me sa duket na jep mundësi që të bëjmë disa krahasime. Kur Turgut Özal vendosi... Presidenti Turqisë. Presidenti Turqisë vendosi që kënetën e Antaljes ta kthej në një zonë turistike, unë kam pasë rast ta shoh shumë herët. Ku ka qenë, jo si tani? Ka qenë një fshatë. Gjithë ajo vibri dhëtare... Njerëzit që ishin shumë afër bregdetit, kam shku me kuriozitetin, për me pa dhe standartin e jetesës, ishin shumë dobët ekonomikisht. Dobët, varfër. Gjitha e zonët? Gjitha e zonët. Aty u vendos një loj prioriteti për të zhvilluar turizmin e asaj zone, por... Në cilin vit, zoti prezident? Po duhet kënë qenë vitet 90. E, do në basë vitin 1990. Pra, këtu historia Antaljes është zhvilluar pastaj në basë viteve 2000, gradualisht, deri sa erdhin këte bazë. Nuk po ja thejmë thjesht për hotelet, për resortet, të cilat kanë arë një standart që e din gjithë, sepse edhe shqiptarët frekuentojnë. Po shohë për një ekonomi paralele që shkonë të funksion turizmit. Ajo zonë kishtë një bujësi inexistente, sot ka sera pa fundë. Ka sera pa fund. Ka për prodhim bujësor në funksion të turizmit, të hoteleve. Ka agroindustri pa fund. Ka florikulturë për lullet e për gjitha më radhë. Pra, kur flasim për një zhvillim, nuk mund themi turizmi vetëm. Ka më bukur se turizmi. Shumë bukur. Me që do shqet, që do furnizohet turizmi? Historia është që ti do dhe kryosh kushte që kylloj turizmi t'i japi mundësi, jo vetëm që t'u shqenë me produkte autoktone, por t'i japi mundësi fshatarve që janë në periferi të zonëve, t'i shesin dhe të rritën ekonomikisht. Shumë e bukur. Kjo është çështje ekonomisë, kjo është çështje një vizioni, dhe nuk mjafton të ndërtosh hotele dhe të marrësh prodhim të gjithë nga jashtë, sepse rritë kostën e turizmit, edhe raportin që ekziston në midis hotelierve, dhe restoranteve me klientin për çështjen e çmimeve dhe të kualitetit. Rama se ka bërë këtë? Rama më duket sikur ka shkuar vetëm një drejtim, pra i ka shkuar vetëm historisë të turizmit pa menduar këtë tjetër.